Urdhri i farmacistit në Shqipëri është duke zhvilluar zgjedhjet për president dhe antar të këshillit në çdo rajon. Edhe në qytetin Elbasanit, farmacistët votuan për të zgjedhur këshillin rajonal të Elbasanit dhe presidentin e UFE-s. 10 kandidat garuan për antar këshilli dhe 2 për president. Zgjedhjet për të vendosur bordin drejtues të urdhrit të farmacistit zhvillohen çdo 5 vite. Në këto votime morën pjesë të gjithë farmacistët e qarkut e Elbasanit, të cilët janë antar të urdhrit të farmacistit dhe plotësonin vitet e punës. Votimet sot bëhen për zgjedhjet e këshillit rajonal të rajonit të Elbasanit, për urdhrin e farmacistëve edhe për presidentin e këshillit rajonal të Elbasanit. Këta bëhen një herë në 5 vjet. Aktualisht sa kandidat kandidojnë për kryetar të farmacistëve? 2 kandidat kandidojnë për presidenta të këshillit rajonal edhe 10 për antar këshillit rajonal. Të gjithë farmacistët e rajonit do votojnë për antar të këshillit. Aktualisht sa antar ka urdhri farmacistit? Rajoni Elbasanit ka 7 antar. Nga gjithë kandidaturat e hidhura, si mas votave që të marrin, do dalin 7 antar të këshillit rajonal. Kur ka të drejtë të votojë sot? Të gjithë farmacistët që kanë vjetërsinë e kohës punës. Është përcaktuar prej ashtu regjistrimet e reja që mbon mas shpalljes së datës së zgjedhjeve. Pas numërimit të votave, Komisioni Administrimit të Votimit shpalli përbërjen e Këshillit të Ri Rajonal të Elbasanit, duke konfirmuar si president të urdhrit të farmacistëve Elbasan, zoti Hysni Allushi dhe zëvendës president Arjon Abdi Hoxha. Zgjedhjet për antar të rinj të Këshillit të Rajonal do të mbahen sërish pas 5 viteve.